të pas kur t'ingullën thikat pas shpine. Këshiltarja e Ramush Haradinajt flet hapur. Këshiltarja kryeministrit të dorëhequr Ramush Haradinajt, Melisa Haradinaj, ka bërë një status në Facebook pak para se kreu qeverisë i dorëhequr të niset për në Hagë. Melisa Haradinaj në këtë status thotë se Ramush qëndroi stoikisht ndaj ndarjes së Kosovës, mbajtjes për taksën e të tjerë. Melisa Haradinaj thotë se Ramush Haradinaj u acarua kur ja përmendën ndarjen e Kosovës e janë kulën thikat ata që nuk e priste. Postimi i Melisa Haradinajt. Kryeministër, të pash teksa u acarove kur ta përmendën për herë të parë në zyrën tënde ndarjen e Kosovës. Të pash teksa ja the troç, te skajshmërisht i irrituar, ato që për herë të parë ta përmendin ndarjen dhe shkëmbimin e territoreve, që nuk është më i mirë se ardhur në zyrën tënde. Ta njoha dhimbjen kur ishe i vetëm në luftë për mos dorëzimin e sovranitetit të Kosovës te Serbia. Isha aty kur i the të gjithëve që për ushtrinë e Kosovës nuk do të vendoset në tavolinën dialoguese me Serbinë as me Trëpçen, as për tregun e Kosovës. Të pash kur t'i ngula thikat pas shpine, ata për të cilve nuk e prisje, por nuk t'u trem syri as goja për t'i përballë me të vërtetën. Çfar do të jetë epilogu i shkruajtjes sate të sotme në Hagë, prapa na ke si ushtar politik luftëtar të paqes në resht duke shtyrë përpara kauzën tënde. Për ta bërë Kosovën ashtu siç na e lan amanet të parët tan. Për Kosovën shtet të pandashëm unik që e qëndron e fort vertikalisht në këmbët e saj. Na e the sot që vetëm ata që qëndrojnë stoik për shtet e popull të dalin fitues. Kosova jon e ka fitore në derë. Faleminderit dhe mirupafshim së shpejti në Kosovë. Kryeministër.